për leshe të dhunshme shpërthyen në kryeqytetin e Gjeorgjisë Tbilisi, ku forcat e sigurisë kanë përdorur gazin lëcielës dhe pompat e ujit për të shpërndar protestuesit e mbledhur përpara ndërtesës së parlamentit. Dhuna policore vazhdoi gjatë gjithë mëngjesit të sotëm me oficer të maskuar, të cilët qëllonin me plumba gome dhe rritnin brutalisht protestues dhe gazetar. Vjetra vet kanë përfunduar në pranga mes tensioneve të shkaktuara nga refuzimi i turmës për të shpërndar. Tubuesit ishin mbledhur për të shfryrë zemrimin e tyre pas njoftimit të kryeministrit Irakli Kobakidze se qeveria do t'i pezulloj bisedimet për antarësim në BE deri në vitin 2028 dhe nuk do të pranoj grante buxhetore nga Brukseli. Gjeorgjia po përballet me trazira që prej zgjedhjeve parlamentare të muajit tetor, të cilat i fitoi partia në pushtet ëndra gjeorgjane, por që sipas opozitës dhe qeverive perëndimore u shënjuan nga shkelje të mëdha dhe nga ndikimi rus. Protesta më të vogla pro-BE-s kanë shpërthyer edhe në qytetet e tjera të vendit. Presidentja e Gjeorgjisë, Salome Zurabishvili, e cila është kritike ashpër e partisë në pushtet, u bashkua me protestën në Tbilisi, duke shfaqur solidaritet me demonstruesit. Un jam me këta njerëz, rezistenca ka nisur dhe nuk do të ndalet derisa të kemi zgjedhjet e reja, u tha ajo gazetarëve, ndërsa u përball me policët duke i pyetur se kujt i shërbejnë ata, Rusisë apo Gjeorgjisë. Më herët Parlamenti Evropian miratoi një rezolutë e cila bënte thirrje për zgjedhjet e reja legjislative në Gjeorgji dhe për sanksione ndaj anëtarëve të lartë të partisë në pushtet ëndra gjeorgjane.